Mary Sheow bën një thirrje publike për ish partneret e saj. Astrologja Mary Sheow është përfshirë në shumë debate me banorët e Big Brother VIP, duke krijuar një zhurmë të madhe në rrjete. Së fundmi, vëllai i madh ka vendosur që të përfshi banorët për të diskutuar për një temë mjaft delikate, të ruash marrëdhënien me ishin. Ndërkohë që banorët janë ndarë në grupe për këtë talk show si prezantuese e tij është zgjedhur Mary Sheow. Teksa ka qenë duke prezentuar programin, Mary ka nisur me një herë me një thirrje publike për ish partneret e saj, duke i ftuar që të rikthehen tek ajo. "Më dëgjoni, më shikoni ju ishat e mi, ku jeni, ktheuni tek unë," ka thënë Mary, duke shkaktuar pafund të qeshura tek banorët.